protestë të përnatshme po thuaj në orën 20 të mbrëmjes aty ku është arrestuar dhe mbahet i burgosur politikisht kryetari i Partisë Demokratike, doktor profesor Sali Berisha. Po kështu, protesta e datës 11 është në vazhdën e këtyre protestave. Pa tjetër që protesta e datës 11 nuk është një protest si gjithë protestat që janë bërë tashmë, po është një protest mbarkombëtare, një protest që pa tjetër, qofse protestat e tjera janë si rezultati i organizimit nga vetë qytetarët, po thuaj, si parateatit dhe e përnatshmjat poshtë banesës kryetarit Partisë Demokratike, protesta e datës 11 korrik do të jetë një protest e organizuar nga Partia Demokratike, e drejtuar nga Partia Demokratike, nga strukturat e saj, me ftesë që të marrin pjesë gjithë qytetarët, një protest mbarkombëtare, ku arsyet për të protestuar mendoj se janë nga më të shumtat. Mund të gjesh 1001 arsye për të protestuar dhe nuk mund të gjesh asnjë arsye për mos të protestuar. Kështu që të numërosh arsyet se për çfarë dhe pse duhet protestuar, mendoj se është e tepërt dhe harxojmë kohë. Se vetë faktet flasin... Si është strukturuar përgatitjet e brendshme në rang kombëtar, qytetet, pra, në gjashmëri do të ketë me protestën tjetër mbarkombëtare? Jo, protestat mbarkombëtare zakonisht kanë gjashmërit e tyre, për t'i thënë gjërat siç janë, jo vetëm kur organizohen nga i njëjti subjekt politik, por dhe subjektet tjera politike kur janë dhe organizojnë protesta kombëtare, kanë një farë ngjashmërie, se janë strukturat e partisë politike që do të merren me organizimin, me sensibilizimin e qytetarëve, përveç pjesëmarrjes strukturave që patjetër do të jetë pjesë e protestës, organizohen, ftohen edhe pjesë të tjera, qytetar të lirë, biznesmen, fermer, të gjitha shtresat e shoqërisë që kanë probleme me këtë qeveri, që janë të gjitha plot me probleme, duhet të jenë pjesë e protestës dhe të jenë ata në ballë të protestës për ato interesa që ata kanë dhe për ato shqetësime që ata kanë. Fermerët, ne shikojmë që çdo ditë ka protestat fermerëve, protesta lokale në çdo vend. Po do të bashkohen në një të vetme, një mund të themi protestë më të madhe mbarkombëtare. Po patjetër. Zakonisht ka qenë kreu i opozitës zoti Berisha në krye të kësaj proteste. Kush do të jetë këtë herë? Pasi na ndajnë shumë pak ditë nga ky marshim. Zakonisht ka qenë kreu i Partisë Demokratike dhe gjithmonë ka qenë kreu i Partisë Demokratike në krye të protestave, përsëri do të jetë kryetari i Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha, si do tjetë? Në krye të protestës. Ai është në kushte jo të zakonshme? Pikërisht, pikërisht. Nëse në krye të një partia. Pikërisht. Kjo është më së drejtë, është në kushte jo të zakonshme, madje do të thoja në kushte shumë të veçanta, në një situatë krejt të veçantë. S'ka asnjëherë nuk ka ndodhur që kryetari i një force politike, kryetari i forcës opozitare të jetë i burgosur politikisht padrejtësisht, dhe kur themi padrejtësisht nuk themi për retorik, as për të bërë propagandë. Po kur themi padrejtësisht se kemi fakte konkrete përballë. Kemi 6 muaj që mbahet i arrestuar, po thojë jemi në muajin e 6, në 30 qershor mbush plot 6 muaj që ri i arrestuar dhe nuk kemi asnjë thirrje nga SPAK-u për ta pyetur dhe nuk është ngritur asnjë akuzë, duke shtuar këtu që ka dhe 3 vjet që është nën hetim çështja e famshme, çështja e Partizanit. Pra, parë në këtë këndvështrim është një i burgosur politik që mbahet qëllimisht me ndërhyrjen direkte të kryeministrit. Dakor, në momentin që ai është në arrest shtëpie, kush do të jetë në ndrejtimin, pra në front për të qenë në këtë lloj proteste që pritet masivitet? Po patjetër, patjetër, zoti Berisha, kryetari i partisë, patjetër që është në drejtim të partisë dhe është me informacion të plot për çdo lloj aktiviteti të Partisë Demokratike. Dakor, po në terren kush do ta udhëheqë? Në terren do të jetë gjithë ekipi tjetër. Në terren janë ashtu siç jemi tani në terren dhe janë gjithë terren, kemi sekretarin e përgjithshëm, nën kryetarët e Partisë Demokratike, anëtarët e kryesisë, anëtarët e Këshillit Kombëtar, kryetarët e degëve në përrethe, drejtuesit e departamenteve pranë qendrës Partisë Demokratike. E gjithë kjo pjesë janë drejtimi i Partisë Demokratike, pavarësisht se mungon kryetari për të qenë fizikisht në krye të protestës. Do të jetë nëpërmjet për eksponenteve të rëndësishëm të Partisë Demokratike. Patjetër, patjetër, dhe gjithmonë në drejtim është kryetari i Partisë Demokratike, pavarësisht në kushtet e mbylljes në shtëpi, ashtu siç. A do jeni së bashku me aleatët? Patjetër që po. Patjetër që po. Madje këto ditë
do të ketë një takim, një mbledhje në formën e konfederatës me gjithë aleatët politik të Partisë Demokratike për të bizeduar për shumë çështje të tjera, jo vetëm për pjesëmarrjen e tyre në protestë, që patjetër janë pjesë e protestës, pasi janë pjesë e opozitës, dhe këtu flas jo vetëm për partitë parlamentare, siç janë partia e Zotit Mediu, Zotit Dule, Zotit Idrizi, apo tjerë me radhë, Zotit Shehi. Këta janë partitë që janë opozitare, patjetër Zoti Meta, Partia e Lirisë, që janë bashkarisht, por edhe partitë të tjera aleate që janë jo parlamentare. Dhe jo vetëm kaq, por dhe shoqëritë civile. Pra, protesta nuk është thjesht e Partisë Demokratike, por është e popullit opozitar. Dhe populli opozitar është shumë herë më i gjerë se një parti. Pritet këtë incidente apo keni kërkuar dhe keni thirrur një protestë paqësore? Që patjetër që Partia Demokratike historikisht gjithmonë ka thirrur protesta shumë të fuqishme dhe gjithmonë kanë qenë paqësore, pavarësisht se ndonjëherë ka media të ndryshme apo analistë të ndryshëm janë munduar të japin ngjyrat e një përplasje dhe të dhunshme nga protestuesit, gjë që s'është e vërtetë, por kanë qenë incidente, janë dhënë sa çojë në fund, kanë qenë incidente të krijuara shpesh herë nga provokimet që bën policia. Nëse marrim si shembull protestat që bëhen para bashkisë, dhe shpesh herë ka media, ka analistë që janë pozicionuar dukshëm majtase në krah të kryeministit për t'i dhënë një farë drejtimi dhe një propagandë që janë protestues të dhunshëm. Unë kam qenë pjesë e të gjitha protestave, po thuaj. Ka protestues të dhunshëm? Jo, absolutisht nuk ka. Brenda radhëve të PD-s, brenda militantëve, simpatizantëve? Absolutisht nuk ka, dhe këtë e them me bindje të plotë. Janë 14 proteste që ka kryer, më thënë partia për para bashkisë së Tiranës. Ata janë të dhunshme, kanë rrezikuar dhe jetën e personave të policisë, por edhe të medias. Protestat janë të dhunshme, jo protestuesit të dhunshëm. Dhe protestat si të bëjnë protestën? Jo, protestën të dhunshme nuk e bëjnë protestuesit, por e bëjnë diversioni dhe incidentet që krijohen shpesh herë të qëllimta dhe provokatorja kryesore ka qenë policia e rendit. Me logjik të thjeshtë mund ta them. Me logjik të thjeshtë. Policia është në kordon, në krye të detyrës për të mbrojtur një institucion shtetëror kurdo qoftë ai. Po, un po ju bëj një krahasim shumë të thjeshtë, një krahasim, po ju them një fakt konkret të disa ditëve tek policia që ka rrethuar bashkinë. Ka ditë që policia del dhe vë disa mburoja metalike shumë të fuqishme dhe i mban atje. Jo më larg nga dje, në protestën e djeshme, ditën e prënte, nuk i vuri fare ato mburojat aty. Dhe përsëri protestuesit ishin ata që ishin. Nuk vete askush aty për të sulmuar bashkinë, as për të djegur bashkinë. Po kemi parë policë të dëmtuar, kemi parë gazetarë që kanë rrezikuar jetën e tyre, operatorë. Që janë aty për të pasqyruar dhe për të çuar në mbarvajtje gjithë protestën. Kam qenë aty. Për më tepër. Kam qenë aty dhe jam pjesë e protestës dhe kam qenë pothuaj mua në krye aty ku bëheshin kush edhe incidentet që ne quanim. Provokator ka qenë policia gjithmonë. Provokator ka qenë policia. Pse? Nëse protestuesit në shenjë simbolike djegin disa goma, duke i vendosur aty për të treguar para institucionit, në hyrjet e institucionit. Po para institucionit, madje unë do thoja që ato janë shumë pak për të djegur. Ma dhe ato mund të hedhë që të dera e bashkisë, të zyra e Rion Belis. Êshtë institucion që shërben një eksponent, një qytetari që është militant i PS-së, si kushte dhe të PD-së. I shërben gjithë qytetarve, jo militantve, absolutisht, por nuk është qëllimi aty për të djegur institucionin, absolutisht. Për djegur institucionin diget shumë kollaj, po askush nuk ka të qëllim. As ata protestues që janë aty, por është sensibilizimi, pra është një mesazh që jepet i revoltës dhe zemërimit që kanë qytetarët kundër këtij korrupsioni madhor, kundër këtyre vjedhjeve shumë të dukshme dhe të paturpshme të kryetarit të Bashkisë së Tiranës dhe të kryeministrit të Shqipërisë, dhe për të sensibilizuar dhe pjesën tjetër të qytetarëve, për të sensibilizuar edhe organet e drejtësisë, ato që i merren me hetimin e çështjeve që po i zvarrisin sipas shefit. Dhe më lejoni të vazhdoj për punën e incidenteve, është policia ajo që gjithmonë ka qenë provokative në këtë drejtim, duke djegur disa goma, nuk ka pse të ndërhyj me zjarr fikës për të fikur zjarrin e atyre gomave, por ta lejt digjen ato goma se janë simbolike, janë disa goma të hedhura në mbeturina dhe është një veprim që bëjnë qytetarët. Filozofia e protestës ndryshon nëse nuk digjen ato goma? Filozofia e protestës patjetër që ndryshon se ka qytetar aty që duan të shikojnë një akt, duan të shikojnë një veprim
të padëmshëm, që nuk të parrezikshëm, por ama është një mesazh që jepet. Dhe në rastin kur policia provokon në mënyrë të qëllimte, patjetër do të ketë përgjigjen të një llojit nga qytetarët dhe madje përgjigja ka qenë përsëri shumë e qetë, kanë qenë protestues që kanë dalë me trupin e tyre, kanë mbrojtur për mos të djegur gomat dhe kanë pritur tymin e zjarfikses në gjoksin e tyre dhe në fytyrën e tyre. Dhe policia ka vazhduar. Pra në këtë drejtim policia ka merituar në fakt një përplasje më të fortë nga qytetarët atje. E ka merituar, po e ka merituar. Ata punojnë së policia, kam qenë vetë prezent, në mënyrë të qëllimt, kanë bërë veprime të tilla dhe kanë merituar madje pak më fort. Dhe do t'ju bëja thirrje që mos të provokojnë qytetarët në çdo lloj proteste që dalin, por të jenë në zbatim të ligjit dhe ta... Janë menduar incidente të kësaj natyre në protestën e 11 korrikut? Absolutisht nuk janë menduar dhe absolutisht nuk mendohen Partia Demokratike. Janë demokratike... vendosen në moment që do ketë atë djegje gomash? Pra nuk vendosen, absolutisht nuk vetë njerëj me një skenar të përgatitur të tillë, por ato janë qytetarë të zakonshëm që për të shprehur zemrimin e tyre, revoltën e tyre, shikojnë dhe bëjnë veprime simbolike të kësaj natyre, që policia duhet t'i respektonte këto veprime qytetarëve se janë brenda rregullave demokratike. Në botë po bëjnë veprime shumë herë më të dhunshme përballë institucioneve, përballë policisë dhe përsëri policia tregohet shumë e matur. Ndërsa këtu ka disa policë militant, janë disa drejtues policie që janë vërtet patronazhist, janë vërtet njerëz të afërt të kryetarit bashkisë apo të ministrit të ministrave që merren dhe e marrin si personale reagimin, dhe duke qenë të fuqishëm, ndjehen të fuqishëm se janë punojës policie, janë me skafandra, janë me mbrojtëse, bëjnë dhe veprime të tilla. Pse keni gjithmonë këtë qasje në një kohë që ata janë për të ruajtur rendin, për të qenë sigur, mund të themi ndarse midis institucionit të bashkisë që duhet mbrojtur dhe qytetarëve që kanë të drejtën e botës të protestojnë? Ruajtur rendin për të ruajtur dhe qytetarët. Janë betuar ku kanë marrë detyrën. Ata janë policë me uniformë të shtetit, janë dhe qytetarë. Ata dëmtohen nga ekspozimi. Që mos të dëmtohen, mos të provokojnë qytetarët, se atë qytetarët kanë vëllezërit e tyre, kanë kushërit e tyre, kanë komshitë e tyre, kanë bashkëmoshatarët e tyre. Mendojmë pra, ndryshe në këtë çështje. Jo, pra, mendojmë një lloj, po mendojmë, duket, po e shprehim në këndvështrime të ndryshme. Pra janë të njëjtit njerëz, dhe ata policët janë dhe qytetarë përpara se të jenë policë. Dhe ka një ligj përpara. Të zbatojnë ligjin, po mos ta shkelin ligjin në kurrisë qytetarëve. Pra mos shikojnë qytetarët e pambrojtur dhe duhet të mbrojnë të paligjshmen. Mbrojnë hajdutin Erjon Veliaj, mbrojnë hajdutin dhe drejtorët e PSD-ve dhe sulmojnë qytetarët. Përse kanë dalë atë? A kanë dalë kundër korrupsionit? A kanë dalë kundër korrupsionit për të protestuar qytetarët? Po, kundër korrupsionit për parat që vjetë Erjon Veliaj me drejtorët e vetë që të rritet rroga dhe punojësve të policisë. Ma dje punojësve të policisë duhet të protestorin vetë se mbajnë a një kapele që kushton 500 euro, 600 euro, kështu e kanë bërë tenderin drejtues të tyre dhe pagat e tyre janë sharake dhe s'duhet të reagojnë në atë formë ndaj qytetarëve. Ky është problemi. Ndërkohë, sot me vulën, logon, Selin dhe flamurin që i kalon zotit Berisha. A është më fort opozita për të shkuar në zgjedhjet parlamentare të 2025-s që në fakt nuk ta ndajnë edhe pak muaj? Opozita ka qenë e fortë dhe e bashkuar, unë këtë e kam thënë shpesh herë edhe në këtë studio, kam qenë i ftuar. E fortë dhe e bashkuar me përçarje brenda? Gjithmonë debatet, përplasjet, argumenta dhe kundër argumenta nuk quhen përçarje. Ne po, kemi pat një përçarje si Parti Demokratike, absolutisht, dhe nuk e mohon askush. Deri në momentin e dhënies vendimit nga gjykata e apelit. Ka qenë një përçarje artificiale, e stisur, e iniciuar nga kryeministri dhe e mbajtur gjatë kohës. Po shkoni direkt tek PS-ja, tek kryeministri Rama, kur ndërkohë problemi ka qenë mes njëri tjetrit brenda kampit opozitar. Po ka qenë midis njëri tjetrit, po ka qenë flaka ndize gjithmonë nga kryeministri. Dhe kur themi kryeministri, nuk po themi PS-ja, mos ta identifikojmë PS-n me kryeministrin. Te Partia Socialiste ka plot qytetar të ndershëm, ka njerëz të ndershëm për t'u respektuar e për t'u vlerësuar. Po ju problemin, konfliktin e kishit mes njëri tjetrit, ne nuk kishim konflikt. Degradoi edhe në marrjen e Selis Partisë Demokratike me tymuese, me flakadan. Nuk kishim konflikt. Ne kishim një mosmarrveshje, një përplasje brenda subjektit ton politik, po vetë deri aty, që e zgjidhim vetë me njëri tjetrin. Në momentin që hyri kryeministri dhe mbajti peng vulën, se aty ishte problemi, në momentin që nuk la gjyqësorin të vazhdon të punën e vetë, ndërhyri dhe mbajti peng 3 vjetë dhe inkurajoj disa
pendje brenda Partisë Demokratike për të lozur lojën e tij. Këtu filloi loja e kryeministrit. Vulën dhe vendimin e gjykatës. A e çon Zoti Basha? Apo e ka kërkuar dhe e ka bërë të ditur për media që do e çojnë? Po Zoti Basha, ne e kemi thënë shpeshherë, ka një mision përsipër që e ka marrë shpesht, e ka marrë shpejt në fakt, por ne e kuptuam vonë se s'mund ta kuptosh atë që janë në krye. Dhe duke qenë i tillë, ai vazhdon lojën e tij edhe tashmë që gjykata e apelit ka dhënë vendimin e fonës prerë. Po pra, nga që përmendën Zotin Rama që është i distancuar për aq kohë sa ka kampin e tij politik në Maduranc, ju e keni patur problemin brenda vetes ku është luftuar për një vulë që sot gjykata apelit vendosin si kaloj Zotin Berisha. Brenda vetes me ndihmën e kryeministrit. Nuk do të rezistonte asnjë ditë Lulzim Basha pa ndihmën e kryeministrit dhe pa mbështetjen e tij. E mbështeti kryeministri për të mbajt peng vulën, se për të dhënë nuk ja jepte dot se zgjendej trup gjykus që mund të mirë të vendim të jipte vullën Lulzim Bashës, po e vetë një zgjidhje që njëtur për të mbajtur zvarë dhe t'ja linin Lulzim Bashës ta përdor të vullën në mënyrë të pa drejtë si që përdorin 14 marë. Kush është sot Lulzim Bashës, Zoti Baci? Është një deputet i Partisë Demokratike. Më tepër? Më tepër s'ka si tjetër. Dhe një ish kryetar i Partisë Demokratike, që për hir të vërtetës do mbahet mend gjatë si një nga kryetarët e Partisë Demokratike që e ka dëmtuar Partinë Demokratike shumë fare dhe në mënyrë më të paturshme. Dhe me qëndrimin që vazhdon të mbaj akoma dhe sot e kësaj dite, po vërteton katërsipërisht ato që kemi thënë shpeshherë, që është një peng i kryeministrit dhe qëllimi i tij vetëm është që të mbajë Ramën në pushtet, duke mbajtur për çfarë Partinë Demokratike. Askush nuk e tradhon se nuk ke çfarë të tradhosh Bashës. Thjesht ata që quhen të tijet apo të vetë të Bashës nuk kanë qenë të Bashës. Jan koleg deputet, që nëse e keni fjalën për kolegë deputet, se aq deputet sa ka ngelë se në bazë as ka pasur ndonjëherë mbështetje, por thjesht ata. Kjo ka sot pranë vetes Lulzim Basha. Unë nuk dua të futem në emra fare, madje do të refuzoja të komentoja më qëndrimin e Bashës dhe të disa kolegëve. Ka kolegë aty që kanë mbajtur një qëndrim vërtet shumë të mirë pas vendimit të gjykatës së apelit. Zoti Çollaku, zonja Bano, që është deputete e qarkut fierit, ju gjerasin her pas here ta vërtet ta falenderoj për qëndrimin që mbajti, që më njëherë u distancua dhe tha që nuk merrem më me ato partitë euroatlantike apo emrat që vë Basha për të bërë diversitet, po jam deputet e Partisë Demokratike dhe vazhdojnë te Partia Demokratike. Madje vet Basha dhe të vetët që ka rreth rrotull ose përfaqësuesit ligjor të tij shpeshherë bënin deklarata edhe provokative për Partinë Demokratike të vërtetë që ishim, duke thënë që të japin fjalën, të shprehen publikisht që do njohin vendimin e gjykatës. Pra kishin një bindje të verbër që gjykata do t'u jepte vulën se kishte dhënë Rama urdhër. Ndodhi një gjë e tillë, vendimi i gjykatës u dha dhe më njëherë ndryshuan mendimin. Pas 2-3 ditësh e filluan të thoshin që jo po ne jemi dakord etj. Pra, me vendimin e gjykatës kushtetuese që i kalon vulën. Tashmë ai po tenton, gjykatës apelit për të marrë vulën Zoti Berisha, për të kaluar tek Zoti Berisha. Ai po tenton që të krijojë një fraksion të ri, një parti të re. A do të marrë ai votat e elektoratit të Partisë Demokratike? Jo, tjetër gjë, një parti e re dhe tjetër gjë një fraksion, se zot fraksion. Nëse krijon një fraksion, unë do ta vlerësoja personalisht. Pse? Se fraksioni lejohet me statut brenda Partisë Demokratike dhe për mendimin tim do të ishte veprimi më i zgjuar dhe më i mençur që mund të bënte, por edhe nuk e dëmton Partinë Demokratike një fraksion brenda, derisa kuvendi 11 dhjetorit të Partisë Demokratike, kuvend historik i rethemelimit të Partisë Demokratike, lejoi fraksionet brenda Partisë Demokratike dhe kjo ishte një, sinqerisht do të them, një lakpamësi e kryetarit Partisë Demokratike Zonit Berisha, që duke parë gjithë këtë zhvillim të brendshëm të Partisë Demokratike, propozoi dhe kuvendi miratoi lejimin e fraksioneve. Kjo do të ishte një veprim i duhur, një vendim i mirë do të thoja, për të krijuar një fraksion brenda Partisë Demokratike dhe për të vazhduar me këndvështrimin e tyre demokratizimin e mëtejshëm të Partisë Demokratike sipas mendimit të tyre që thonë se mungon demokracia, ndërsa krijimi i një partie tjetër, deputetët euroatlantik, pra një fraksion brenda Partisë Demokratike,
Unë nuk do ta refuzoja, dhe s'kam as të drejtën ta refuzoj, askush se refuzon dot, dhe askush nuk e pengon dot. Por ata nuk kanë atë qëllimin. Ata nuk kanë qëllimin e ardhjen në pushtet Partisë Demokratike. Ata kanë qëllim pengimin e Partisë Demokratike në pushtet, shërbimin ndaj Ramës. Dhe krijimin një partie më vete, sipas idesë së Bashës, për të tërhequr e për të prishur punë me disa vota. Megjithëse më lejojnë të them që unë nuk e besoj kurrë se do të krijoj parti Basha. Dhe këtë kam një bindje shumë të thellë që nuk do të krijoj parti, se ai e di vetë që është i paaft. E pare punës që të krijoj parti, është i paaft për të drejtuar parti, është i paaft për të bërë. Po ju e kishit dhe kryet Partisë Demokratike? Absolutisht e kishim dhe ka treguar që përveç dashakeqësisë që kishte, ishte edhe i paaft për të drejtuar. Pse nuk e kundërshtua aty emrin e tij në një kohë që ishte në ndrejtimin e? Ktu është shumë e drejtë pyetja, po unë të paktën sa herë më është bërë një pyetje e tillë, sinqerisht kam kërkuar ndjes publike për qëndrimin oportunist që kemi mbajtur, gjithmonë siç mbahet shpesh herë tek një parti politike që në respekt të kryetarit të zgjedhur të pranosh edhe ato gjëra që nuk të pëlqejnë. Në fakt, është një gabim shumë i rëndë që ne nuk duhet ta përsërisim më edhe në vazhdimësi, edhe sot dhe kësaj dite. A ishte të lirë me në kryebashën? Shop. Është fjalë e madhe të thuash të lirë me në kryebashën, me bashën është edhe sikur se kishe fare kryetar, por në momentet që duhet, a i ndërhynte dhe bënde atë që donte. Si që bëri në 9 shtator me vendimin që mori kundër me preashtimin e liderit historik Zotit Berisha. Pra, kur donte që të mirte vendimi dhe i shërbente Ramës dhe përqares për dës, mori një vendim që vërtet ishte vendim shkatrus, do të quaja, por ishte dhe një vendim që vajti hakat e kizotit, si thonë fjallës, se sensibilizoi demokratët për pafsin e ti dhe dashakeqsin e ti në një veprim të kaq të dukshëm. Dhe kjo që e rezultat që demokratët reaguan fuqishëm në masën 99% kundër ti, se ishte një vendim i marë personalisht nga Basha, po si ishte i vetë një vendim, ishte në vazhën e shumë vendimeve të tjera, por që nuk ishin kundështuar për shkak të asaj që ju thatë pak më parë, që vazhdonim të ndiqim atë politikën që thoshte kryetari. A është Berisha i vetëmi person që do tjetë të kryet Partisë Demokratike në zgjedhjet që vinë për balë Ramës? Profesor doktor Sali Berisha është kryetari i Partisë Demokratike i zgjedhur me një antar një vot. Do të jetë ai në zgjedhjet që vinë? Dhe si i till, patjetër do të jetë ai dhe s'ka shans që të jetë njëri tjetër dhe s'ka si të ndodhi ndryshe. Nuk lejon statuti pavarësisht dëshirës që mund të kemi pra shumë nga ne. Pra përjashton mundësi që mund të ketë emra të ri në krye të PD-s për të qenë në zgjedhjet parlamentare që vinë? Derisa të zgjidhet kryetari i ri dhe kryetari i ri zgjidhet pas zgjedhjeve të përgjithshme 2025-s, janë shanse zero që të ketë një tjetër kryetar pra, Partisë Demokratike. Pra Berisha do të jetë në front. Kryetari i Partisë Demokratike do të jetë në front dhe unë lejon të them që po nuk ke në krye të fushatës kryetari Partisë Demokratike, atëhere është jo e vështirë, po e pamundur fitoria. Dhe duhet jetë dhe do të jetë. Ky do të jetë dhe misioni ynë, kjo do të jetë dhe njëna kërkesa tona, madje kërkesë kryesore e strukturave të Partisë Demokratike, qytetarëve popullore opozitar, do të jetë lirimi i Sali Berishës, kryetarit Partisë Demokratike, nga i burgosur politik dhe lënia i lirë për të qenë në kryet opozitës, për të pasur zgjedhje të lira të ndershme dhe të barabarta dhe për të pasur pluralizëm dhe demokraci në një vend që aspiron për në Bashkimin Evropian dhe është antar i NATO-s. Falenderoj shumë që ishe me ne. Falenderoj juve.